nisur nga abuzimet të një pas njëshme të bashkiz vodejs, të konstatuar në përmjet tenderave korruptiv, letësisht të verifikushme, si dhe nga denuncimet të shumëta të bëra nga ana banorve të kësaj bashkije. Partia Demokratike Dega Vodejs ndjenë përgjithsin të ragoj në emër të qytetarve dhe del me këtë deklarat me cilën ju drejtojt administratës së bashkiz vodejs, ose asaj pjesa akomat të përgjithshme që kam betur nga administrata që të distancohen nga urdhrat e paligjshëm të kësaj bande, e cila ka zaptuar këtë bashki që me datën 30 qershor të vitit 2019, ku me një përqindje të vogël votuesish u instaluan si band duke shpërdoruar taksat e qytetarëve. Duke qenë në mbështetje të qytetarëve, Partia Demokratike Dega Vaudes do të vazhdoi dita ditës denoncimet e saj para opinionit publik. Një kusisht, i bëjmë thiri organeve të drejtsis që autore e këtyre veprave të përgjigjen për abuzimet dhe mashtrimet lidhur me shpërdorimin e taksave të qytetarve të bashkiz vaudejs. Do jemi zëri qytetarve të bashkiz vaudejs si dhe nuk do të liojmë që një pakic të abuzoj në kuriz të taksabagusve tanë. 25 prili është dita nga ku do të ndajemi një herë mirë nga kjo e keqe e madhe që kam bërthyër vendin dhe institucionet publike